Shtrenjtohet me 30% siguracioni makinës, hysaj PD, thirrje AMF-s. Ndërhyni menjëherë dhe bëni transparent për këtë rritje çmimi. Sekretarja për marrëdhëniet me publiku në Partinë Demokratike, Jola Hysaj, përmes një deklarate për mediat, u shpreh se Partia Demokratike i bën thirrje AMF-s që të ndërhyjë menjëherë dhe të bëjë transparencë për rritjen e çmimit me 30% të siguracionit makinës. Deklarata e sekretares marrëdhënieve me publiku në Partinë Demokratike, Jola Hysaj. Rritja me 30% e çmimeve të sigurimeve të detyrueshme për automjetet është një barerënd për secilin prej jush, sepse pagat i keni tulta dhe kostot që po rriten çdo ditë. Shqipëria ka sigurimet më të shtrenjta në rajon dhe ja ku vjen një shtesë tjetër për kurizin tuaj. Ky është një tregues i qartë i braktisjes së qytetarëve nga institucionet që duhet i mbrojnë. Më të prekurit nga kjo rritje do të jenë shoferët e rinj, ata të cilët e kanë edhe më të vështirë ta përballojnë. Ky është një taksim i dyfisht për ta dhe prindrit e tyre. Në emër të Partisë Demokratike i drejtohem Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare AMF. Ndërhyni menjëherë, ndalni abuzimet dhe rritjen e pajustifikuar të çmimeve. Qytetarët nuk mund të jenë burim fitimi për kompanitë e sigurimeve. Publikoni të vërtetën, bëni transparencë të plotë mbi arsyet e kësaj rritje. Qytetarët kanë të drejtë të dinë pse po paguajnë çmime që janë rekord në rajon. Mbrojini qytetarët në nevojë, krijoni masa për të lehtësuar barrën e tyre që janë më të prekur nga rritja e kostove, sidomos të rinjt dhe të pamundurit. Vendosni përgjegjësisht, mangni propagandën dhe përqendrohuni në detyrën tuaj kryesore, mbrojtje në interesave të qytetarëve dhe jo të grupeve të interesit. Rritja e çmimeve të sigurimeve është një simptom e mungesës së plotë të mbikëqyrjes dhe planifikimit. Në vend që të mbështesim qytetarët, institucionet kanë zgjedhur të qëndrojnë indiferent, duke i lënë përballen me një treg që vepron sipas dëshirës. Sot jeni përballë një qeverie që bën propagandë në vend që të marrë përgjegjësi, që u rrit çmimet nga buka deri tek siguracioni i makinës, që takson jetën dhe vdekjen, që u merr shpirtin. Të mos i lejojmë të vazhdojmë në kursin e varfërimit tuaj dhe të pasërimit të vetes dhe oligarkëve të oborit. Në 11 maj vota juaj bën ndryshimin e këtij kursi. Përdoreni për të shpëtuar Shqipërinë dhe veten nga shushunja gjakpirse.